Ministria e Drejtësisë dhe Qendra për Hapje dhe Dialog, çelin fushatën informuese-edukuese për adoleshentë, më shpjego sikur jam fëmijë. Kjo fushatë dhe veprimtaritë përbërëse të saj synojnë që fëmijët në arsimin parauniversitar të njihen me të drejtat e tyre në proceset penale dhe me parimet e drejtësisë miqësore dhe restauruese. Çdo fëmijë, viktimë a dëshmitar i veprave penale, madje edhe shkelës i ligjit, gëzon të drejtat e tij që ja njeh Konventa për të drejtat e fëmijës dhe ligji. Kur fëmijët kërkojnë drejtësi apo përballen me sistemin e drejtësisë, njohja e mirë e ligjit i fuqizon ata dhe e bën kuptim plot pjesëmarrjen e tyre në proceset ligjore. Po ashtu njohja e ligjit i ndërgjegjëson fëmijët që t'i qëndrojnë larg krimit dhe keqbërësve. Ministri i Drejtësisë zoti Ulsi Manja dhe përfaqësuesi i UNICEF-it në Shqipëri dr. Roberto De Bernardi përshëndetën takimin dhe zhvilluan një dialog me nxënësit e shkollës Tirana jo. Specialistët e fushës u shpjeguan fëmijëve elementet kryesore të drejtësisë miqësore për fëmijët. Ata ndoqën materialet ndërgjegjësuese audiovizive dhe diskutuan mbi përmbajtjen e fletpalosjeve informuese. Në përfundim, nxënësit thurën thirrje për shoqërinë dhe pllakate me temë drejtësia miqësore për fëmijët. Fushata mbështetet nga zyra e UNICEF-it në Shqipëri dhe Qendra ALTRI.